Aber das Schönste war schon dann Vlora, ist ja klar. Neue Bukreische Vlora. Die Urlaubsmetropole dann Albaniens. Mit si metropol për pushimet me për mendimin e Gacit. Po kur takove babain e doktor Reshës, when you first met Aurora's father. Can you share your experience, how it was? First, the father. Yes. She have to introduce you to the father. Pyeti shumë mirë. Pra kur ka takuar, duke qenë se ishte edhe kanuni në mes, ta kuptojmë pak të takimin e dhëndrit me... At first... Were you feared? A little bit, but... Paki freaks the world. I see... Yeah. I think she shows. But ja, also am Anfang hatte man schon Respekt, keine Angst. Ja, nuk ishte frik, por ishte Respekt. Patjetër. Aber ich habe das Spiel nicht mitgespielt. Por syrin e babit kontrollues nuk se e refuzovi që fillim që e tregovi që nuk jam për të kontrolluar, kështu se edhe babi ishte kështu si monitor, kështu da çfarë bën dot. Skeptik i dyshim për të kapur ndonjë detaj. Ata gjermanët këta kështu. Ja, es ist also bei uns gibt sowas auch, ne? Edhe tek ne thot Gëci ka dhe marrëdhënie të cilat nuk funksionojnë dhe që prindrit janë me të vërtetë skeptik. Also es hat nichts mit uncivilisiert zu tun oder so, ne? Të qenë që babai vjen dhe do ta shoh dhëndrin dhe të shikoj është vajza në duar të sigurtash, diçka mos e normale edhe për Gjermaninë. Ah, okay. E bëjnë edhe. Edhe gjermanët e bëjnë atë pjesë. Mos lip, dass wir man beschützen. Qofse ti e do diçka, siç është prindi për babai për vajzën, ti do ta mbrosh. Do të shoqë. Und in Deutschland muss der Sohn erstmal antanzen. Kështu që edhe në Gjermani dhe ëndri vjen dhe duhet të kontrollohet nga gjithë familja. Kalon nëpër filtra. Edhe andi. Po ky momenti që ne shohim, momenti me fustan të parë, kur e propozove fillimisht? Kur e mori propozimin? Nga Gëci, ja. Faktikisht, ni kemi pasur një lidhje shumë interesante. Për herë të parë Gëci në jetën e tij duhet të pinte kafe 3 muaj rresht. Derisa të binim dakord nëse do kishim një lidhje. Kështu që në momentin që e ka bërë propozimin që ne të ishim në lidhje, ishte domethënë shumë e dëshiruar prej shumë kohësh. Dhe pastaj propozimi. Po duhet të kalojmë filtrat e babait. Që për mentalitetin gjerman është e papranueshme. Mamaja Gëci kishte thënë një shprehje, në qoftë se një nuse që thot A duhet të thotë dhe B. Nuk mundet të mbetesh tërkohon 3 muaj rrisht tek Aja dhe Gëci që vinte thoshte, shiko se mami më tha, ai që thot A duhet vazhdoj dhe me shkronja dhe tjera. Dhe ne mund të hatë kësak dhe Azak, zolta o Bezagën. Und aber përsëri un arrita qëllimin tim që lashtë priste 3 muaj derisa mora propozimin dhe pas propozimit un fiesa ne patëm brenda të njëjtit vit pas 10 muajsh dhe në atë moment pasa ishim oficiel në lidhje. Kështu që e bëm tradicionalisht shqiptare. E bëm tradicionalisht. Shiko, po kjo ka treguar që edhe ka funksionuar për një gjerman. Patjetër. Gëci është shumë skeptik edhe në lidhje dhe besoj që edhe për psikologjinë e tij kjo ishte edhe pse shumë e rëndë, kjo pritja ishte edhe një kriteri kualifikues për personin tim. Ka ishte të dyja efektet.